Primavera, Filomena, de bülbülü nismeknu, nya yodrando filia eba, den ritare medicu. Shumë, e filluam këtë intervjis me një performancë të mrekullueshme nga motrat Dushi, Krenuarja dhe Rezarta, me të cilat do të flasim sot jo vetëm për performancat e tyre, por edhe për raportin mes motrave. Mirëserdhët. Mirëserdhët. Faleminderit për ftesë. Sot është ditë e shtunë, fundjavë, zakonisht po besoj që të premten, të shtunën, i keni mjaft të ngarkuara, preferoni zakonisht me flajt pak më gjatë fundjavave. Po, bile. Po, vëllamin të s'po presim se edhe në shkollë po duhet më quheret. Sot i kena bot pa mundurën me ardhë për juve, edhe pse kena pritu pak më quheret, po së krysh punë. Po i falenderoj shumë që jeni pjesë e emisionit fundjavë. Në përgjithësi, si po shkojnë performancat, punët? Në përgjithësi shumë mirë, jena të angazhume edhe me studime edhe me shkollën motra, po edhe me mbrëmje edhe me ahengje familjare, po shkojnë shumë mirë. Se atë janë ditët më të ngarkuara për ju, shkolla, studimet, muzika, po mundeni me i balancu gjitha? Po mundohemi me i balancu, tash edhe për shkolla fundi vitet, po i kem provimet, por po mundohemi me arritë se cilën. Sa është fshirë me i balancu gjitha këto me gjithë ko për krejt? Është ko gjithë shtirë, si do mos tash unë e kom diplomimin edhe po më ndonë ashtu me përgadi sa ma mirë, kënej pak e nëzonë me mbrëmje ahengje, kështu që është baja gishtirë. Po, dashuria për muzikën dhe kitarën, kur ka fillu, që shka fillu, në tregoni pak? Dashuria për muzikën ka fillu të e po babin të
tu lujt në qifteli edhe tu këndu. Qysh të vogla na qashto jemi rrit me atë frymën e muzikës edhe në moshën 6 vjet e gjys, ashtu babi ka vendosë më mqunë kurs të gitarës Mirela, të mësusi Mer Musa në Pëdujev. Ma ndej, përshka kë që isha shumë e vogël, rezja u konë gjithmonë me mu që më ka qu, më ka prit. Ma ndej, kena shku në shpe bashk, edhe ashtu mësusi ja ka bo, për masi për rene dhe te, alë pëdin, non stop për je këto, nësja mësohu edhe te, edhe që shto ka fillu gjithë shka. Do të thotë krenoria pas ka qena e piknisja? Po, edhe pse ma e vogël, ka fillu ma për para. Pas taj të shpejtu futër në këtë botë në muzikës, pas i që veç se pas këtë pas, kështu në familjat frymën e muzikës. Po. Cilat kanë qenë ato këngë që zakonisht i keni performu si të vogla në shtëpi, keni performu ashtu para familje, zakonisht kërë mblidheme, keni qenë ato fëmije që zakonisht keni bu shfaqje të ndryshme, muzika, në kërku prej juve. Jo, vesh fëmijt, po minëzis prej që më ardhe dhe hollat, e bashkë krejt, i kënoj shumë muzikë të letë të vjetër qytetore. I kujtoni ato ndër këngë të para që i keni performu bashkë, i kujtojnë? Po, kanë qenë kongët që i kena bo me Bobin, normal, me qifteli. Kanë qenë plot kongët të shkurt e fejzës. Po, ndërto ka qenë Dola me Shetit në Bashqe, një kongë folklorike shumë e mirë. Ka pos kongët shumë ta, për mandej që ja patëm njësë dhe na me kitarë në kors, kanë qenë kongët Emir Felta Shqipet leta qytetare, të cilat i dim prej fillimet. Po, babajnë e keni përcjellë gjithmonë vetëm me vokal, apo keni provu edhe instrumentin e qiftelisë në njerë me ekzekutu? E keni provu? Po, po, dyja të dimi me lujtë edhe në qifteli. Bile kemë edhe video të shumë ta që i kemi edhe me qifteli. Ajo është që po shihet është vlojun me qifteli. Edhe ajo është në botën e muzikës tashmë, po, po, edhe ajo është po muzikës në Fizarmonik. Po është shumë talent. Ma shumë ndo këtu shtronë qifteli se harmonik. Po duke që është në moshtë të rejë, kështu që e pas ka atë dëshirën për... Po, është Joni 10 vjeqë. E përshëndesim edhe Joni, kështu që herën tjetër të aftojmë edhe Joni, këtu në studiëm nga të regu pak për motrat, edhe sa është fështirë me menazhu dy motrat në shtëpe. Me shumë knaci këna me mora dhe Jonin. Herën tjetër të kemi këtu bashkë në studio. Po më përgjësi pak më kërkuse, pak më nervoze ndo njëherë, më e pa durushme. Prej se cilës po e kërkoj ka një mendim? Ma kërkuse jem normal dyat, rezja është pak ma shumë. One përshkak që po lodhna me angazhimet shkollës se po jem për det, rezja kur po vinë shpep ma bën, hajte që ushtrojmë, ushtrojmë, po ka njerë s'po moja, së ne. Pe kuptoj se të një me vijem për urës të jetë më njës, në shtanë të jetë më bromje këthejet, gjatë tërditës e angazhuar. Shkolla e muzikës nuk është e lejtë, që shmërinoj njërës të... Se ati ato sfitat e shkollës e muzikës në përgjësi, nuk është e gjitha vetëm interpretema aty me kitarët, qef, këndim, apo jo? Jo, jo, kam sim teorik shumë, të cilin duhet me ditë pa tjetër që me mujtë me qenë një muzikante ta më në kompletume. Po kërë jemi të këmbrëmjet muzikore, repertuarin e përgjedhni bashkë, ka ndë njëherë mos marveshje mes juve për këtë pikë, apo kuptoni? Jo se shijet i kem të njejta, edhe e di qa me nën rezja, ashtu e tërë edhe rezja për mu. Vesh nuk shirë kuptoni. Po kështu që nuk e kem as pak probleme me gjithë repertuarin për neja apo ahingja. Dëri tash keni pas performansat të shumë ta në mbrëmjet të ndryshme muzikore, mundeni me cilësu ndë një vend që keni kalu pak më mirë që ka pëllqy atmosfera më shumë dëri tash? Po, mujna. Êshtë në një pak më i preferuar, a? Nuk e di pëse mu mdo këtë një ambjent ma ingratë në Ferizaj, kur shkojna në Braseri Bash Shamrak. Atë mduke të kemi edhe atë publikun tonë ma shumë që vinë e në kasë për neve. Gjithkone kemi, po atur vrejhet ma shumë që e kemi. Po vrejhet atur brëtësi, që gjithdo kongë e knujnë me neve, është për një me shumë djenje mirë. Êshtë ndjesia si me qenë në shtëpe, me performu para familjarë, da? Fiks, ashtu. Po cila është ajo kënga që e dini që në atë moment që keni me këndu, ka me unë dejzë atmosfera, keni ndo një këngë shumë në mendje me atë shikimin që shikone? Hajre dim posh, ashtë në
Jo, do me thonë, kong patriotike jo në përgjithsi ato celat. Na kena menu që në Filizaj nuk i kanë shumë qef qëtu kong patriotike, ama mas shumë të pidojshin. Po ju e keni pas vështirë me i mësu këto këngët patriotike, ju pëlqejnë me i interpretu, me i këndu? Jo, se keni pas as pak vështirë, për shkak që e cekëm edhe ma herët që Bobi ka qenë me qifteli, është merët me folklarë. Me qef. Po. Sot mundën e me ekzekutu diçka për neve ndo një prej këngëve patriotike? Jakub Ferën apo Heredin Pashën ndo një që ju e keni më për zemër. Pas që po besoj që edhe shikueset janë më ka pjesa e zhanrit të këngëve patriotike, pasaj do t'ju pës edhe juve se në cilin zhanër jeni më të fokusuar atëse, ju pëlqen pak më shumë. Okej, të bojnë na Jakub Ferën. Jakub Ferën, okej, po e dëgjojmë bashkë me shumë knaqësi. Qështa i gjogi ku që i barë, nga beteja s'jel haberi, e u esë për mes bjeshkës moj bje, fili vetëm pa luftari. Si do lilash të gjenash, a i po vjen me vra prej pragu, asuj varat e valbonës, nuk ja larë rëket e gjaku. O, Jaku Feri moj ku je, thrasin malet me piskam, 30 krena oj ke bre, me 7 plak, por rinë, Jaku Feri moj ku je, thrasin malet me piskam, o dri dhe krena oj ke bre, me 7 plak, por rinë ka. Edhe njerë faleminderit shumë, një super performancë. Zakonisht në mbrëmje, jeni vetëm ju dyja, keni mendu, do njerë me pas edhe ndo kënd me numër më të madhe instrumentistëve, apo për momentin jeni në regull, po pëlqeni për publikut në këtë formë? Ko raste që kërdojnë a me bë pak ma shumë atmosferë, që kërkuon pak ma... Ma shumë ritëm, përse... Ma shumë ritëm e morëm një kolegë tonë në Adisonin, Adison Ajetin, e përshëndesim shumë, me Kajon. A i vjen me Kajon edhe në Andrejqë. Këgja. Joni, kur do tjeti gatë shumë ju bashku juve në mbrëmje? Me Joni një mitu shtru bashkë, kemi të morë me të, për me imësu edhe i do kongë, edhe kësë me shpejti. Së shpejti do t'ju bashkë janë gjitet në mbrëmje. Po. E përmendit që këngët patriotike janë shumë të kërkuara në gjdo mbrëmje, po zhanëri juaj i preferuar? Krenuare, po filloj me ty, keni ndo një zhanër të preferuar? Me qef kështu, unë i kënoj muzik të letat qytetare, që ato diqysh flenë shpirtin që ato kong, po edhe zhondret tjera si patriotike, naj hera të këtu naj rock, rock balada të mpelqenë shumë. Jëmë edhe kënej, edhe ne, shkollë mësojna muzik klasike, cila edhe ato e dëgjoj këgja shumë edhe mësaj, kështu që të gjitha. Po tekstet, sa është vështirë me i mësu ndonë dhe njerë kur jeni ndonjë mbrëmje muzikore dhe thjeshtë ju humbë tekstin në sekundë? Po ndodhë, po e kena vësin me u gjindë edhe nëzirën për situatës. Ndodhë kënore shpeshë cila zakonisht e nëzirë tjetërën për situatës në këso raste? Pa i najherone, najherë rezi janë vorit, nështë ta musëm kujtohet, rezës i kujtohet tekstin, nështë ta rezës i kujtohet, mum kujtohet. E kemë edhe mutrën e modhe cila është gjithë për mas neve, edhe na i kujtën tekstët se i dënë këgja ma mirë se na. Merët me muzikë, modra tjetër? Jo, nuk merët me muzikë. Ajo vetëm me pjesën e menagjimit, a? Po, pa ka shumë. Êshtë gjithmonë afer juve. Po. Po, e kujtoni këto kove të fundit, ndo një moment nervoze që e keni pas, mes njëra tjetërës gjatë ndo një mbrëmje, performance, apo diqka? Jo, nuk ndodh me pas problem nervozë në ajë sen, apo në ajë musmarveshje, normal, është normal e me ndodhë, po
jo naj nervoz naj sa. Përveç kur dojna me incizu diçka te shtëpia me telefon. Po. Atë ndryshon situata. Tek ato pjesë tek video që i bënin në shtëpi, jeni të njohur shumë edhe për kovera. Cili ka qenë ai koveri juaj i preferuar apo ai kover që ndoshta ju ka njoft publiku edhe më shumë me të? Unë mendoj që është koveri Drenica ime, Violet Kukaj. Së fundi e kemi bërë edhe kongën Lulkuqja e Kosovës, që është bërë virale në TikTok dhe rrjetet tjera sociale. Ndonjë këngë tjetër të preferuar? Keni ndonjë cover? Që e pëlqen më shumë? Që e kemi bërë në shtëpi? Po, që e keni bërë në shtëpi. Ka shumë, a? S'pon kujtohen, s'pon kujtohen tjerat. Është Dafina, moj. Po. Kemi, po. Njerën nga këto të ta ekzekutoni pas taj pas pak, apo jo? Njerën nga këto këngë që i cekët, pasi që është një ndër këngë që ndërkoverët me të sukseshëm të juaj, kështë që në fund do të përmbyllim me këtë pikë. Pëndalim pak edhe tek Doasmat. Po. Pjesmarja juaj në Doasma, keni fillu? Po, kemi fillu edhe me Doasma, edhe po besoj që po jetë shumë mirë. Si ka qenë e performanca juaj e pare, kujtoni, është një përgjithsi, kogja e madhe, besoj me qenë në një heng të tilë familjare dhe me i botë të gjithë me undi mirë, me kalu mirë, me ta besu pjesën kryesore, ndoshta pjesën e muzikës. Po, shumë përgjithsi e madhe, po ne vitin e kalum patëm shku me profesorin të me Korab Shaqirin, Doasma. E falenderojmë për mundësin që nga ka dhonë, edhe kemi kalu me të vërtet shumë mirë edhe jo veç kina kalu dhe nga mirë, po kanë kalu mire dasë mord edhe krejtje nga ndodhë knoqën. E përmendet edhe Korab Shaqirin që keni pas, po pësej përkraje të madhe prej ti. Po, pa tjetër. Po në përgjithsi, kë përkraja prej artistave në përgjithsi në Kosovë, është e mjaftueshme? E përkrajnë mjaftueshme artista që ndoshta për momentin kanë një famë apo një eksperiencë më të madhe? Në është adalon tipi dikujt prej tipi tjetër, dikush në është ta s'ko qef me të përkro, dikush të përkro në farësisht prej tipeve të njerëzve. Dheri tash, keni pas përkroje mjaftueshëm prej do një artiste? Mjaft, mjaftueshëm. Dheri tash, jeni të kneshëm e këtë pjesa. Po, munët edhe ma mirë, po se di, mirë është, së për mua në ku. Doasma, të përmendim që është një përgjithsi mjaft e madhe me qenë pjesë të tyre, me mundu me jarë këtu, ndërsa një numër më të madhë të personave që janë aty, cilë është dalimi për juve mes mbrëmjive muzikore dhe Doasmave? Dalimi është që Doasëm është nota më speciale e qifti, do me thonë, dhe për një ma shumë përgjithsi e madhe. Kurse në mbrëmjive muzikore është nuk e di, e nga mësu, ashtë gjithmonë është njëjtë për njëve. Asë nuk kemi në emocion përveç se kur kënojnë krejt me njëve dhe për njëme në dijem shumë mirë, për ndryshë e nga mësu me mbrëmje muzikore, po dosë ma t'jënë një pjesë veçante jonja. Tek mbrëmjet muzikore, po besoj që shpesh sidomos ata persona që e përmendet që i keni si klient të regull, që vinë gjithmonë me ju dëgju, ka shpesh edhe kërkesa muzikore që vinë të njerë ju pengojnë, në këtë formë kur vinë edhe kërkojnë të një këngë të caktuar? Jo, s'na pengojnë heqë, bile bashkina më rakë, me në lip këngë. Me ja u zgjeru pak atë pjesën, a? Po, se ka në herë ka momenti që... Po, na i qesin men do këngë, në shta, për din kur ti lipin që nuk i kem në repertuar heqë, po i kem të dëgjume dhe ato për ato i bojnë, a? I ekzekutojmë edhe na vjen mjaftë mira për din qëfar këngë shë lipin. Jënë këngë cilat për një me kanë vlerë dhe na njëm të ljumë tëra që i këndojmë. E përmende që prej fillimit kam pëqyrë shumë muzika e letë qytetare në përgjithsi dhe gjeneratat e reja, po e kërkojnë këtë muzikë, po dëgjojnë muzikë me vlerë a dhe sot? Varet prej lojit njerëzve, ka të atil që e pëlqenjë, ka të atil që se pëlqenjë, nuk pëdi. Në shta gjenerata ma e vjetër, ata që a i kanë mri vitet e të dhejta, në dhejta, ju pëlqej ma shumë se kanë qenë kongë të asoj kohë, për
tash, generatën tem, të rezës, nuk e di qa me të thonë. Ma shumë janë ka pjesa popullore generata jonë, po qështa dhe krenoria generatat ma të vjetra, nashta kanë mollë për imin një kongët, edhe për që ata nashta veqohëm të që kjo pjesë. Po, keni me ndunë të njerë me bëndë një ripërpunim të këngëve, kemi pa që kove të fundit ka qenë mjaft në trend ripërpunimi i këngëve të vjetra që kanë pas edhe tekstet, që ndoshta kanë qenë më me vlerë, janë shqyrtu ndryshe, janë gjiru ndryshe. Keni mendu në njerë të bëni një ripërpunim të tilë? Po, e kemi mendu edhe besoj që kemi me bo së shpejti. Po, edhe kemi bo e dehur jam të një gjmije pangarushës, qatë me shopin janë krejt këngë të vjetra, drenusha, mora testin, edhe kjo tjetëra që shështë, kur bjëm filli qiftelia. Jënë tri kongë cilat i kemi përpunua që. Edhe gjatë verës, po besoj që jeni mjaftë ngarkuara me mbrëmje muzikore, kur e gjeni atë kohën me bëndo një pushem, shko një pushime së bashku zakonisht, cila vendosë, se ku me i kalu? Verën e kalume me të kalzu drejtës kemi mujtë me shku heqë më pushem. Se kina posë këgjoj shumë punë edhe i këm pushime, dhe me thonën. Nuk keni arrit me i bo. Po zakonisht fundjavat, kur jeni më të lira, cila i organizon? Apo bashkarisht? Nuk i organizojmë visë në dy, apo krejti të shpisi i organizojmë bashkë dhe shkojmë. Onë e marrë iniciativën kryesisht për me shku dikun, ose me dollë dika. Ku preferonë zakonisht me shku gjatë fundjavave dhe apajtojnë gjithmonë dhe familjarët tjerë me planet tua? Po, na... Rezja ma shumë ko qef me i vizitu familjarë, tjo të dojt, tjo të gjyshja, të halat, të tetet. Shkujna në katun të shpia jonë. Në katun të shpia jonë, po, edhe qështë. I keni gjithmon kitaret me vetës, të mos shkoni me i vizitu familjarët tjerë, ndodhë shpeshë dhe kur mblidheni ju kërkojnë me këndu pre juve, ndo njëherë nuk keni, ndoshtë në disponim keni këndu një natë ma herë dheri më ndjezë, edhe jënë ata në disponim e ju dëgju ndodhë shpeshë. Po, ju me viti nuk i morën vësh kur vinë të na. E dini që nuk keni shpëtima. Po, e dina që na pretë. Për me e përmbyllë në mënyrë më të bukur, po e kërkoj edhe një këngë për juve dhe për të gjithë shikuesit e emisionit fundjavir, është shumë knajtësi që ju kisha në studio, edhe ju pres prapë, shumë suksese. Knajtësi e ju, në falim derit. O, bil, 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 halin se sma qa, asma falti zërin, ti këndoja saj aman. Asma falti zërin, ti këndoja saj. Asmi falti krahë, që dhe unë të fluturoj, natën të kritarja do vetë. Ti këndoja saj, natën të dritarja, do vetë ti saj aman. Asma falti zërin, ti këndoja saj. Asmi falti krahë, që dhe unë të fluturoj, natën të dritarja, do vetë ti këndoja saj. Natën të dritarja, do vetë ti këndoj. Krenare dhe Rezarta, falimderit shumë edhe njerë, ishte shumë knajtësimi ju pasë në studio. Falimderit juve.
Të dashur shikues, pas kësaj interviste mjaft të bukure, simpatike, në të njëjtën kohë, është koha të ndjekim rubrikën Jeta në foto, ku përmes saj do të njemi me një dirigjente të suksesshme, e cila është edhe themeluese e grupit Kori i Grave Lira. Bëhet fjalë për zonjën Valjire Spaliu Buza. Ndjekim bashkë.